Dhjetra flamuj kombëtar që ishin vendosur si dekor në dy bulevardet kryesore të qytetit të Korçës janë vjedhur. Personat të pa identifikuar gjatorve të natës kanë hequr flamujt nga shtyllat e bulevardit Republika dhe Shën Gjergji. Në shenjë reagimi, kryetari i bashkisë Niko Peleshi tha se nuk është patriotizëm që flamujt të vidhen nga bulevardet kryesor dhe të vendosen në dritaret e shtëpive. Sipas tij, këto veprime nuk bëjnë gjë tjetër veç se e turpërojnë qytetin. Nisur nga vjedhjet e shumta të një pasnjëshme të flamurve dekorative në rrugët e qytetit, dëshiroj të them që nuk është patriotizëm të vjedhësh flamurin apo të grisësh flamurin për ta vendosur atë qoftë edhe në balkonin e shtëpisë. Është minimumi i patriotizmit të paguash nga kursimet një shumë modeste për të blerë një flamur dhe për të mbajtur tek balkoni i shtëpisë. Pat llogaritur këtu dëmin e madh që shkaktohet buxhetit të bashkisë, forcave tona të cilat çdo ditë ripërtërin dekorin e qytetit. I bi thirrje qytetarisë korçare të mbajë qëndrimin e dur ndaj këtij fenomeni që na turpron dhe bi apel me forcë që gjithë qytetaria të mbajë qëndrimin dhe distancohet nga këto veprime që nuk na nderojnë. Pavarësisht kësaj ngjarje jas pak të hijshme, kryebashkiaku Peleshi siguron se Korça do të festojë 100 vjetorin e pavarësisë më mirë se çdo qytet tjetër.